Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Hello and welcome back to a new slow Albanian lesson. In today's video, I'm going to take you to my village, the place where I grew up, and tell you a little about it in slow and clear Albanian. As usual, listen carefully, repeat after me, and enjoy this new story lesson. Le të fillojmë. Fshati im ndodhet rreth 30 minuta larg Pogradecit. Rruga kalon mes maleve dhe natyrës. Sa më shumë afrohesh, aq më e qetë bëhet gjithçka. Ajri është shumë i pastër dhe këtu dëgjon vetëm tingujt e natyrës. Nuk jetojnë shumë njerëz këtu. Fshati është shumë i qetë. Të gjithë e njohin njëri tjetrin. Njerëzit janë shumë miqësor. Ata gjithmonë të përshëndesin. Jeta këtu është e thjeshtë. Dhe kjo është një nga gjërat që më pëlqen më shumë. Sot po kaloj një ditë në natyrë. Më pëlqen shumë të vi këtu. Sa herë vi në natyrë, ndihem i lumtur. Këtu gjithçka është e qetë. Fshati është në mes të natyrës. Ka male të bukura. Ka pyje të gjelbra. Ka livadhe të mëdha. Në pranverë, gjithçka bëhet e gjelbër. Lulet çelin kudo. Zogjt këndojnë gjatë gjithë ditës. Është një vend shumë i qetë. Kur mbërri në fshat, gjithmonë buzëqesh. Ndihem si në shtëpi. Shtëpit janë shumë të vjetra. Shumë prej tyre janë prej guri. Kanë çati tradicionale. Kanë dyer prej druri. Kanë dritare të vogla. Çdo shtëpi ka historinë e saj. Tani jam në pyll. Këtu është shumë freskët. Dielli kalon mes degëve. Ka shumë hije. Më pëlqen të eci në pyll. Ndihem shumë i qetë. Dëgjoj zogjt. Ata këndojnë gjatë gjithë ditës. Dëgjoj edhe erën. Era fryn lehtë. Dëgjoj insektet. Nuk dëgjoj zhurmë. Vetëm natyrën. Po bëj një pushim të shkurtër. Ulem mbi një gur. Shikoj përreth. Pamja është e mrekullueshme. Marr frymë ngadalë. Po shijoj këtë moment. Nuk kam nxitim. Jam plotësisht i çlodhur. Le të bëjmë një shëtitje së bashku. Po eci në rrugët e vogla të fshatit. Rrugët
janë të ngushta. Disa janë me gur. Shikoj shtëpit e vjetra. Më kujtojnë fëmijërinë time. Këtu kam luajtur me miqtë e mi. Këtu kam kaluar shumë ditë të bukura. Kur isha fëmijë, luaja çdo ditë jashtë. Nuk rija shumë në shtëpi. Më pëlqente të vrapoja nëpër livadhe. Mblidhja lule në pranverë. Ngjitesha në kodra me miqtë e mi. Çdo ditë ishte një aventurë. Kam shumë kujtime të bukura nga ky vend. Më pëlqen qetësia e këtij fshati. Nuk ka shumë makina. Nuk ka shumë zhurmë. Dëgjoj vetëm zogjt. Dëgjoj erën mes pemëve. Ndonjëherë dëgjoj edhe një gjel. Gjithçka duket më e ngadalt këtu. Dhe kjo më bën të ndihem më i qetë. Ky fshat është pjesë e jetës time. Këtu jam lindur. Këtu jam rritur. Këtu kam kujtimet e mia më të bukura. Edhe pse sot jetoj diku tjetër, gjithmonë kthehem me kënaqësi. Sa herë vi këtu, ndihem si fëmijë përsëri. Ky vend më kujton se nga vi. Dhe do ta dua përgjithmonë. Tani është koha të kthehem në shtëpi. Eci ngadalë drejt makinës. Shikoj edhe një herë natyrën. Buzë qesh. Jam shumë i lumtur që kalova këtë ditë këtu. Do të kthehem përsëri. Faleminderit që kaluat këtë ditë në natyrë me mua. Shpresoj që ju pëlqeu kjo shëtitje. Shpresoj gjithashtu që mësuat disa fjalë të reja në shqip. Shihemi së shpejti. Mirupafshim.